Para Komisionit e timor për inceneraturët, Krye Bashkiaku i Tiranës Erjon Velia i hodhi poshtë akuzat e opozitës se vendimi për marveshje me koncesionarin e Sharës është marrë pa miratimin e Këshillit Bashkiak. Në dallim nga kryetarët demokrat të Kavajës dhe Dvorës, që përgjigjen vet pa Këshill Bashkiak, Këshilli Bashkiak i Tiranës i thot kryetarit bashkisë, ngarkohet kryetari bashkisë të Tiranës për zbatimin e detyrimeve dhe angazhimet parashikuara në këtë vendim. Kryetari bashkisë ushtron të drejta dhe siguron plotësimin e të gjitha detyrimeve që janë ngarkuar bashkisë si person juridik, përfshi dhe ato të mbajtjes pastër të qytetit. Duke hequr një paralele me kohën kur Lulzim Basha drejtonte bashkinë, Velia i kujtoi demokratëve se Tirana tashmë është drejtzgjidhje së plot të çështjes së mbetjeve urbane me më pak kosto. Kjo ishte gjendja se i kemi harruar. Kjo ishte gjendja në Sharr. Punonjësit e Ministrisë së Punëve Publike dhe Transportit u krye një inspektim në këtë objekt, ndërkohë që ishte Lulzim Basha kryetar bashkie. Zoti Oldashi thotë, situata e administrimit të territorit, i thotë Lul Bashës, është jashtë kontrollit. Po merresh me njëri që nuk jeton më. Pra mbrita këtu. Sot është kështu. Kjo është diferenca. Pra për të sistemuar këtë gropën, që ishte turpi i Tiranës, Luli thotë ta bëjmë 37 euro për tonë. Ne kemi 29 euro për tonë, pra kemi 30% më pak. Në dallim nga ju që përzini me shqelma drejtuesit, unë e diram ne kam përnder që e kam shok, e kam vla, e kam mentor, e kam koleg. Akuzave të tabakut se ka favorizuar koncesionarin duke detyruar kompanitë e ndërtimit që të depozitojnë aty dherat, çka si pasaj ka sjell përfitimin e 45 milion eurove të tjera nga inceneratori, Velia ju përgjigj duke thënë se bashkia nuk ndërhyn në marrëdhëniet mes privatëve. I ka dhënë koncesionarit 45 milion euro, pse ke krijuar një monopol? I dole zot ndërtimit, tek marrëdhënia e dherave është marrëdhënie private. E di që interesi i ndërtuesve është mos paguajnë asgjë. Se nëse është si 5000 delegat në 1700 ulse, atëherë pse 45 milion, 4 miliardë 500 milion, 45 miliardë. Pyetje se pse kompania ka shtyr punimet, Velia ju përgjigj kështu. Arben Dervishi paguhet. Sa Frëngu Pulën që të merret me këtë punë, me çdo dado dhe me çdo vit. Është ky që u bë shumë i famshëm që vithe votat e FSHF-s. Tani që gara e FSHF-s është suspenduar, ai ka kohë të përgjigjet. Por seanca e dëshmisë së kryebashkiakut Velia u shoqërua edhe me një ngjarje të pazakontë, ku antarja sapo zgjedhur e Amas dhe Sada Metaj bashkë me drejtues medjash orientonin kryetaren e komisionit Jorida Tabaku për të bërë pyetje dhe për të mos lejuar kryebashkiakun të çonte deri në fund përgjigjet.